vërshojnë deklaratat në mbështetje të deputetit Tom Doshi. Komuniteti Berdices është mbledhur më njëherë pas deklaratave të bëra publike në media për të treguar dakordësi me deputetin e Shkodrës. Prandaj unë si kryetor partijet kam 1000 ankesa për komunën teme. Prandaj nuk mallon asnjë lloj drejtet si kryetor partijet me mbështet një votues të partisë socialiste. Jo, qendra, kurse na zgjellin, na bozat zgjellin njerëzit. Prandaj kushti i njëoft të shpahin. Po, këta deputet duke se s'po kanë gjandurëç. Ati janë vota ministra në qeveri që në si jojnë veç, një 50% si një veç, asë diku shënë. Shënë në si kanë apama, asë kanë arpe votimet e na, asë diku shënë, bo ma së marë të mdojshë i dunë zonë tonë, këtë që kanë punën tjertë. Kjo është me mendimet që kanë bëshpirtë. Të mdojshë i? Pa të mdojshë i s'kena qare, mo, në të mdojshë i ndonë. Këtu komuna është e majtë, tome është migi joni, është shaki joni, dhe nga momentit të shi, dhe nga momentit e replikat forta me ramen, pa tjetër. Komuna Berdices është mbështetje plotësisht me deputetin Tom Doshi. Pa flasën për Shkurt Bële, edhe në lidhën me deklaratat që ka bënë zëti Tom Doshi, jena komplet në dëkërt se që ka full zëti Tom Doshi. Bële a desh me full ma përpara këtë si ka nga i të zanin Toma. Edhe jena e mbështesim Tomen dhe në pikën më maksimum. Edhe me të mdoqë jenë dhe kërë që e kënë i pori që kënë po fushat me të edhe në ka përndu i të zonë, po së shësa ka të ndurë e së ashtu, a i ka furë kërët mirë, edhe duhet me mërë mosë e zëzbën me në rrugët që vërijet në dhe ministra që nuk i kënë po asë i herë, ku mundun, për nëj, në mështesin të mdoqën edhe të për, edhe që vërijet duhet me vudurë në që se dhe me mërë votat që për vijen i të shvotimit, po dhe jashtë i baknoqën. Jënë në mështesim, edhe këtë mështet edhe fëshat, edhe mështesim edhe në këta që ka thonë, sepse me dojmë se po banë në sanë për këtë popullë, në që ose atë të të në gjojnë në kush. Që do të thotë, për mëndimin temë, që këj komunitet me këto drejtusa ka lidhë një besë me partinë socialiste e cila nuk duke në komunë tonë heqë, ka lidhë një besë me deputet të cilët edhe janë tu, dhe kemi kërku për ta, ka lidhë një besë edhe ma të qeveri, të cilin presim shumë prej saj, që për 2 vjetë nuk ka bon asë gjë. Për mu, për mendimin tem, Tom Doshi është një deputet realist, nuk ka fol gjë jashtë asaj që kërkon baza. Baza është shumë e zhgënjyme nga partia socialiste nga qeveria. Jena gjithë komplet me Tom Doshin. Për Tom Doshin, unë për vetë jam dakord bile te për i valnumë që e ka lënë, dhe tesh mi o thonë ta fjallë, dhe tesh mi o thonë ma për para. Ma për para, dhe shme e thonë të fjallë. Qeveria, Edi Rama, duhet mja ditë për nërë deputetit Tom Doshit, besnik Gjëmonit, që i ka prej mërë në komunin e Berdis, se mës me paken Tom Doshit, besnik Gjëmoni, Edi Rama si ishte nëllë asë të hargu, po kështë një në shkoder. Asë një shkoder? Por, të edin për nërë, që i shala marrë veshtë allaj zënia, ka të ndarë për i beldojët, i thonë, jam, që të adinë për nërë të mdoshit, beznik Gjëmolit, kryetarit komunë, si ka hinë në Shkodër. Për nëra, në jena shumë të revoltum, si komunitet, që otë në mështesin, në një bojnë nga në ekonomisë, nga në probleme si kena, për ndasht me fitu votat. Mështes deklaratën e tomë, së për mua është i madhë, që ka mështet gjithmonë komunitetin tonë, e vlerësaj shumë. Përfaqësuesit e Berdices thonë se nuk i heqin një presje deklaratave të parlamentarit, ndërsa shprehin ankesa për qeverisjen në qendër e cila nuk po i përgjigjet besimit të tyre.